If you're seriously depressed, there is nothing, repeat, Gazetari nothing famshëm amerikan i emisionit 60 minuta, including some of the most televizionit CBS, ka ndruar jetë në moshën 93 vjeçare, pranimin e të afërmve të tij në Connecticut. Gazetari i njohur ishte tërhequr nga puna si reporter në vitin 2006 pasi karrierës së shkëlqyer 60 vjeçare, pas dhjetra çmimeve ndër të cilat 20 Emmy Awards për intervistat më të mira të realizuara gjatë 40 vjetëve, që Wallace ishte drejtuesi dhe zëri kryesor i emisionit 60 minuta. Mike Wallace është personalitet i gazetarisë botërore i cili ka realizuar intervista me John Kennedy, Martin Luther King, Malcolm X, Yasser Arafat, Margaret Thatcher, Ayatollah Khamenei, Vladimir Putin. Depression is a medical disease that can be effectively treated, even if you feel the kulturës botërore. Në gjithë karrierën e tij, emri Wallace mbahet mend për të paktën 800 raportime investigative që kanë shokuar mbarë shoqërinë amerikane. The Insider. Në vitin 1999, Hollywood realizoi filmin The Insider me aktor kryesor Al Pacino, kundër të tjerat trajtoheshin gjerësisht edhe prapaskenat e emisionit 60 minuta me protagonist gazetarin Mike Wallace.